Al Parade. Momente virale dhe trendet më të reja në një vend të vetëm. Abonohu në kanalin tonë. Gjesh një palë Louis Vuitton 39 atë kuqe për na duhet një. 11 pon taka. 11 pon takën e do vllai. Edhe po sa lek bëjnë. E, të shikojmë. Je dakord ti? Ti pëlqej edhe Louis Vuitton. E, Louis Vuitton e dashke të më marrë ke mua të Me me. Albani nona vet. Trishtoj live-in Alban. Largo. Tani gjëm një sekond. Po unë vërtet do t'i jap këto Louis Vuitton aty, po nuk t'i jap para se më gjesh nuse. Në më gjesh nuse, pastaj t'i jap këto. Dere një herë, jep një herë si ka parti, jep një herë si ka Jo, po nuk i jap, ha. Të më jap sa një krafyrë. Shumë kanë ardhur shumë këtu marrë edhe ça ka beri, kanë gjetur ata edhe asnjë gurt më të çaj kokën unë s'm kanë dhënë. Jo, prit një herë. Unë do t'i tregoj ty që i kam te shtëpia. Okej. Në momentin që ti që më gjen nuse, unë t'i jap Louis Vuittonët. O, Mau, e ka thënë se sa i gjatë është ai. Ma ke thënë se sa i. 1.87 jam, i prit me një në çojmë çik në këmbë. Po do na në sy të gocat. E, o Mau, një. Prit një sekondë. Ke bezdi më nëna sa i gjatë jam, shife sa jam. E, shkon, e, shkon. 1.87. 1.87, 1.87. 1.87 jam, ram. Jam brun E me kam sy shkruar, kaf. e kam shkruar, e shikon, e kam shkruar. Ti syt. Vetëm një krah, e dëgjon pak, nëna. Do na Vetëm futi- syt, nëna. Syt brenda më bëjnë 1.2 milion euro vetëm syt. Okej. E, jo, po na Po bën s'bebe në kërkesë sy. një sekond, po na bën kërkesë Lugua i Fierit. E lam. Po na bën dhe kërkesë futesh këtu. Më futë lungën, po. Lugua nuk është për më bet serioze, ka ja fut kot, ai ka gjetë nuse, andaj unë dua nuse. Ai s'ka mos them unë. A ka mendi leja gjithë e bukuri. A, e shikon? Alba më thot, mendja qysh është më nene, pa leri sy, e leri veshë, leri bukuri. Mendja është 13 bilion euro bën mendje mafias. Po që i rregullojmë. E, po që ashtu thot Mau do ta rregullojmë këtë punë. E, dëgjoni këtu, do ta rregullojmë, po do t'u lutem shumë që të marrë sand ato këpucët e mira unë. Të mira të Louis Vuitton duhet bëni juve për spafje të madhe, duhet bëni ju të pamundurën. Se nuk ka ashtu. Nuk dua account efekt të më shkruajnë, dua goca serioze. Goca serioze, goca serioze, jo ashtu kot të kot. Që nga me tabel ky më nëna. Qa tabele, qa tabele në nxorë lu? Mirë, po dalu, vazhdoni se jam me tabel, vlla, vazhdo. Ej, o Lungo, jemi për nuse vlla sot, po kërkojmë nuse. Po vlla, dhe ne. E, po gjejmë, po na gjen nëna nuse. E di ai, e di. Po. Na Vazhdoni. li çik vetëm të lutem. Po, vazhdoni. Faleminderit. Jo, Enca, jo, nuk të pranoj, po nuk gjuaj te Luan. Jo, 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 e shikon qa kushti më vetë që pa vetë mua ti? Ua. Të lutem shumë, jo, ti je djali i zgjuar e shikoj mirë po. Mos kujto se jemi i zgjuar na moshat e mëdhaja. Mos të shkoj mendja se do jesh më i zgjuar na moshat e mëdhaja. Jo, nene. Çupat mos mi detyro mua të hedhin Luana. Ata janë biznesmene ajo. Le tjetë ajo. Si, kot? Me llafe? Po të biznesmeni edhe ti, po tash që do bësh ti, po të hedhësh Luan në çdo aty ku të pëlqejnë çupat ty ja. Ky i do një level. Uze. Ma i nëna, na gjena një, jo na një, kështu, të lodhur. Qa nëna ishe nga kjo? O silent, është nën me sedër kjo, vlla. Ha tani, qa thonë andin aty? Alba, ja po ta them unë. Alba thot më nene, shikon qa po kërkon, thot, unë thash të ishte seriozisht muhabeti im, thot, po unë nuk po shikoj gjë serioze këtu, thot Alba. Po pse më në TikTok, gjë, më shkruajnë privat dhe shife. E po, pse i the Elcës ti që hidh mua Luan? Po, mi se për shaka i tha se se dua me tërmend, pastaj ajo po pati dëshirë ta hedhi, le ta hedhi, silent. Qysh u hedh ka që Luani, që u bëj që Luani e 400 euro, qysh u bëj që Luani? 400 euro, file. Zdo këshqiraku bën këta Luan? Që është kjo kështu më e korë? Filxhan nëna, jo, vlla, nëna të gjen vetëm nuse, direkt, nuk merret me filxhan. Atë hall kamën. Adela, edhe ti qysh thua? He, me flisni, ç'a halli keni në shi? Pa një. Lere thot njëra, po tërheq çupat mbrapa, po më bën zarar, po më bën. O, bo, po. Qa zarari po të bëj, maj? Po më heq çupat mbrapa, sikur ishin serioz, do më lanë çpak puc mua ti më duket. Pse? Po më lesh pak këpucë, ti vajte kërkove lek na çupat, ato shiko ç'a thon, nuk është serioz ky më nana, nuk është serioz. Jo, jo, as këpucë ke për të blerë asgjë, thon, po të mirë. Leme ta bëj për Kastile se janë xheloze ato. O uze. Janë xheloze, janë dje me akaunte fake. Shiko ç'a thot Uzeri, man më nena thot na morë më qafë këto, po ato s'të morë më qafë se nuk po flet gjeti, po flet gjeti ti. O Kris, u u u u. Ça bëhet nëna? O Geni, ça po bëhet, ato u tremën ato. U tremën, e? Bonuse nga Saranda ti thot një mua. Jo, jo, nuk i duan ai marr andej, jo. Serioze jam, shumë serioze thot jam Ada, shumë serioze thot, o s'kam lek përshëndes nena. Shumë serioze jam thot, po këte që më beri qy thot kam çik merak me nene thot, e. Po më thoj të bëj follow. Në qa vendi e dënuse, ta beri Ada follow dhe tha kthema. Po ti je aty na Vlora e lartë. Jo ti na Ada nga je ti, me nga je, nga Vlora e do. E, shikon? O ciao. Po mos ke dhe na një kosovare aty te live. Po shikoja o nëna tani. Ti më thua nuk jam serioz, shko më shkruaj me akaunte fake mua dhe martohemi bashkë thot kjo. Po kush kush është ajo? Ça është ajo? Ça ça? Si foto profili, këtu shive foton e profilit. Jo, jo, pa ne s'duam atë, apo s'far. Po s'do të martohem me universin. Ça është jo. kjo hëna këtu që ke vënë foto profili? Na Korça, do na Korça. Jo, nuk është larg Korça, më nëna Vlorë, Korçë janë 4 orë rrugë. Do ta zgjedhje, e do ta zgjedhje, nuk ka makinë, nuk ka makinë. Po jo, s'është halli makinës, po duhen 500.000 lekë vetëm rrugë një. Nga Kosova, nga Kosova je dakord? Nga Kosova po e marr. Është BM, është BMW King. E ky është BMW King. Nuk e di se çfarë është ky. O Geno. Dhe jeni ka halli tia, do më gjesh më në një thot, o bledi. Gjëndi në Kosova mirë, thot, mirë se. Kosova është afër, Kosova është afër pra. Më mirë në Kosovë. Është më mirë Kosovë se sa në Po, më mirë në Kosovë se në Korçë. Au. Po. Au, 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 au. Nga Saranda, jeton në Itali ajo çupa. Është në Saranda po jeton në Itali. Në Itali jam dhe unë. Ça vendi është në Itali? Ça vendi je më zemër? Ça vendi je në Itali? Dhe gjitha gjejmë, ku do vej kjo punë. Do bëj kjo punë. Po më gjete ti mua nuse. Jo Louis Vuitton që do të blej, po do të blej dhe orë Cartier unë ty. Do zoti ma gjen. E unë e dua Rolex, nuk e dua ato që dua do ti, dua ato që dua unë këtu t'i çoj te dora. Dash ka Cartier, Cartier. Kanatiere, kanatiere, thot. Jo Cartier, jo kanatiere. Rolex, Rolex e dua unë. Do ta marrim një Daytona pasaj. Pse mi merr ato çmime të ulëta mua ti? Unë them çmime të larta këto çmime. Do t'i marrim me gurje, me 12 gurje. Çfarë do? Bie, bie ngurt, bie ngurt. Jo, me po ta marrim. Da jo. O ze. Çka më ti do të sistemojmë, vetëm gjej nuse dhe shife. O çimi. Do t'jap një pecë, të iksh me pushime një javë Maldive. Korçaret jo, thot njeri, kja ka djegur njeri nga korçarja, janë mashtu. Jo, nuk i dua korçaren, o bo, as fierak, janë magjistare fierake. Nga Lushnja, qysh thua nga Lushnja? Jo, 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 nuk i dua. Au, au. Fierake një, Lushnjare dy, na Ballshi tre, nuk i dua. Po ti vetë vlonjat jere për kufi me fierin jetë. Jo, me fieraket janë magjistare, më kanë thënë. Ja magjistare, nuk afrohesh andej, ne? O, po hiç fare, nuk i hedh syt. A sikur të kishin bërë një magji ore do bënin mirë ato ty. Albos. Se po të kishin bërë një magji. Nuk dua, jo. Largohemi. I di ka dhe emrin në në... Eh. Ta kesh për nder të kesh një fierake, ik më se i kisha një fierake më gënjente. O Mariana, Më gënjente fierake, do ju tregoj historinë e fierakes pastaj, kur t'jem pa nënën vetëm. Ç'ke? Është djegur, është përvëluar edhe ky si ky tjetri. Po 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 fierake, do bë bë bë. Korçare jo, e, bo na Berati. Se jo. tëra i kanë. Na Berati qysh thua? Na Berati jam nipa ndej me. Po kjo qen ka dhe jo tem na Berati, as na Berati nuk dhe me na na jeni. Ja me nuk i dua, jo, as na Berati. Nuk i do. Tepelena të prish punë? Tepelena, ja ta mendoj një. Librazhdi. Prit ma një plakën telefon ta pyes nga e do. Prit një sekondë. Mariana nga Kosova, Mariana. Do përgjigjet ajo? Direkt, ja. Do zotit përgjigjet me gjithë mend se do ta pyesu. A maj, ça po bën? Ma jam me një nën TikTokun. Edhe po gjej nuse këtu, jo. Nga e do nusen ti ta sjell n'shpi unë. Nga të duash thot vetëm gjehem, thot plaka. Ajo mirë e ka ajo. Edhe në Librazhd i merre, po më thot. Ajo s'ka faj ajo, ajo s'ka faj ajo, ajo... E, Ada është nga Vlora, ngjon ti Ada është nga Vlora. Ajde, E, se, se më gënjen mua. Edhe në Librazhd i merre, po të gjesh nuse, më ka thënë, se na ngelen n'derë. Mirë e ka ajo, edhe unë t'isha vend saj ashtu do thoja. Prandaj një sekondë, nuk po merrem nga, s'ka lidhje, po të jetë gocë e mirë. Se po filloj po bëjmë racist, nuk ka lidhje o nëna. Le të jetë nga të jetë. Okej, atëherë Ada është nga Frosa lart jetë do ta marr. Nga Vlora është Ada, nga Vlora. Po. Është për seriozisht me ty, ja. Do bëri follow, kthema follow, tha, të flasim privat na shi, je i lirë nga ana ime. Po. Për një sekondë se mos më gënjen, nuk shkruan. Po jo, ore, ajo të tha. Nga Vlora jam, thotë është Ada me dy zemra 04. Po jo, është bën ashtu e. E shikoj, shikoj çfarë po shkruan. Nga Kuçova, e, e diskutuam. O Labe, kam i Labe nga Vlora dhe kjo Flori, Flori është. Barbi të përshëndes, nëna, ju përshëndes, ju përshëndes. Andi. Tallet ky nuk do nuse thua ti. Mos si dua nuse unë. O Katalea, jam këtu unë. Moj dua nuse, gjete nuse, jo. Prit një të mbyllur. S'kam gjetë nuse o mbyllur. E shiko, e shiko, po ta gjejmë ne. Po, pra ku janë? E shikoni, Elca, a pyet të thot, çi ka ato? Ça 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 ka? Të shtoj në Insta. Po, po, vazhdo, dhe hap direkt tani, me që më ke shkruar në Instagram. Prit. E do nga Elbasani, thot Bledi. Po, O indifik, o indifiti, ça e ke bërë, të përshëndes në. të shkruaj dhe në Insta, thot kjo. Ti po, të, më jeni të rezi, se më një. Si ti Erdhën çupat, erdhën çupat andej, jepu, jepu, jepu të drejta çupave tash. Po ja, po të vinë komentojnë. E do na Korça. Elbasani ça bëhet? Royal. Ka bërë Royal, përshëndes. Royal, po ka... S'ke të ja. Shkodrane, bën punë shkodrane. Po ku di unë, me ato shkodrane si ku nuk kthejnë fare, jo, jo, nuk e dua shkodrane. E di të përshëndes. Jo, në, në, Roskovecit, jo, në se do. Jo, në, jo, po na do në Frosa, ja fute kodi tani. Neve nga Elbasani jemi gjak e emla, thot, prandaj thot mos na refuzoj, ti lutemi shumë thot mos na refuzoj. Dhe shkon? Po mirë, maj. Nëna mbas një muaj me uru, thot njëri. Kush edhe? O kimi kush? Po të vishë, po. E, nëna! Kush? Urdhë. Po e dua mos ketë nusja kilometra shumë. Dale, dale. Dale, dale, se tash më bere të jem të ule mirë, të ule mirë, sheshe më mirë. Qysh i ke këto kilometra ta marr vesh, se unë s'marr vesh në këto, ju rinia i keni po i mësojnë ju. Kilometra, jo të ketë 280.000 kilometra, se është për ndërruar motor. Ç'do me thënë. Do me thënë, jo të ketë vaz, rrugë të gjata, makinë brenda për brenda qytetit. Sa rrugë, ti, sa rrugë ke pasur ti? Po unë kam, unë jam marrë me kamiona, kam bërë rrugë të gjata. Atëhere, atëhere më kërko me rrugë të shkurtra. Unë kam bërë rrugë të gjata, kam vuajtur unë i shkretë. Atëhere, atëhere më kërko me rrugë të shkurtra, po kërkoj me rrugë të gjata si je vetë, do ta gjejmë si je ti, ta merr. Moj lere mua ti se unë kam vuajtur, kam punuar në halli. E, edhe këto në halli, kam vuajtur edhe nga ajo. Ah, e dashka, e da, e shkreti, se s'ja dinja asu se që do thoshte, kjo në shi e mora veshu. Mirë që më thatë juve se s'e kisha iden fare që do thoshte. Nga peshta një do. Mirëmbrëma, Maria, mirëmbrëma. E, Më shikon? Ky do dhe nuse thot Ada dhe nuk shkruan. Po merret tu me mua në shi, o blake. Ej, shike më ta gjej ai me pak kilometra nëna. Leri kilometrat mos ta dëgjoj me unë këtë llafi kilometrat e tuaja. Po, jo, më tani që Ti ne mësuar një llafi. Ja kthejmë kilometrat, për zotin e madh se është për, ndryshu, për ndërruar vaj, filtra e tëra, gomina. Nuk e dua me zero. Ashtu tash ore. Ma nuk e dua me 0 kilometra, po të jetë për shembull dorë e dytë e tretë, mirë do ishte. Okej. Viola është alamet vajze. Nëna dëgjom çik, të jetë dorë e dytë e tretë, e mbar. E di ça po më thonë, ça më thonë tash po të shajnë. Ky më nëna nuk është për nuse, thot, shiko ça po thot, shiko ça po thot dhe ty, apo të mëson dhe ty ja fjalë të keqe, thot. Jo, jo, ti the se unë s'kam folur llafe të këqija. Jo, unë kilometrat nuk i dinja, ti po m'i mëson. Mirëmbrëma, mirëmbrëma, Marsa. Po ti sot me Po të qa me të bukura I hipi nevriki qesh, janë ashir, po qesh. Po që si të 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 qati këtu, mëj. Ura bajgoro. Uf, disha. si ditë e lëna, unë jam sova. Mua këta mi tha sa os unë për vete si dia. Ore, do na lini ju me këto kilometrat në ju këtu. Rini jo tani, ose Po më prish ti një të punë, shkove, keni mu ti- panuse tani. Po ti hape punë, ti hape punë vetes. Nga rruga bajgurore, qysh. Ma dreshi ju. Rini ju me këto kilometra tani se ngele mu pa martuar në derë, jo ju. Do na lini tani Vete apo? pa të faj. Ti e pa Jo po të faj. kilometra pyet, po rini tani jo. Atë, atë. O, hoxha të përshëndes, u ezer. Rajan, u përshëndes në më ditë. Dëgjove ti, çupa të ka bërë follow, prano çupat leri Luan. Po, më direkt tani, Leri ja, kilometrat edhe leri, nëse do të bësh familje, çupat e mira i ke këtu te unë. Okej. Ti thë mos i shkojmë kilometrat, se jemi në 2025-ën. Leri janë dis marrëvesh andej në ato punën. Po çka follow moj? Flora. Ta janë të tërë djem. Moj nëna, Pardon. po unë s'është djem moj. Janë të tërë djem tash që më bëjnë follow mua. Po pse, qa, për çfarë arsye bëjnë djem follow? Mos e Ti duan kush më bën follow mua moj nëna? Urdhë. Hajde. e bukur që janë Nuse ajo? the. Urdhë. E çupë e bukur është. a. Është djalë moj. Po s'du, duket me me cullufe duket. Po e ka dhënë po shive moj, urdhë. U, po duket me cullufe. Po ti po i thua djemve apo gocave të më bëjnë Jo, po follow? më duket, jo, unë po flas në përgjithësi. Unë po flas për është princesh, thot, ë, Enca, është princesha ajo që shikon ti thot. O vajza çanet përshëndes nëna. Andi, Ela, Po ju ju budallë, po ju djem se më bëni follow moj, një s'po e kuptoj. Dëgjom nëna këtu, ti themi gjërat siç janë. Çupat të gjitha të deshën, të dashuruan ashtu siç ishe ti, me ato që the ti, më ke hequr çupat m- me ke shmangut. Qa ti kam bërë çupave? Më ke shmangut. Qa thua moj? Është djalli vetë thotë që do t'ja rrëmbej zemrën atij. a thotë. O Kataleja, qa ka, qa ka? Ada. E shiko qa thot. E, e ti mirë emrin tim thot po të shkruaj. Se Mos e në Kosova. po më shkruan mirë, e. Se Unë kam më shumë. të shkruan. Të ngrim. E shiko? Ngele pa nisën. Më duket se ngela pa nuse dhe sot raft. Jo, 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 nuk do ta gjesh ti, e, ka vdekur nena kësaj pune. Po hajde ta shohim ja. E, jam nga Roma, unë jam në Romë, thum, jam në Itali, jam në Romë, unë thot, e, qa mendje ka që për mua? O Shirkan, përshëndes nën, o Maria. Në Romë, ë? Po, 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 po. Po në Romë e Qa pranoj. ka ndodhur? Jo, më në Romë e pranoj. E shikon ç'm thot Marina, Marina mua? Është një çun që do shumë lidhje ky më nëna, po mos u ngatro me Jo, këtë. jo, unë një dua nëna, për zotin e madh, më del njëra. Po e thot ajo, unë qa ti beja sa po e thot qona, shi s'po e Po them. jo më lere ato se s'njojnë ato, janë xheloze Ua, ato, ua, unë një ua, dua. Të lutem thoj na ura vajgurore, po mos ki merak se nuk e harroj urën vajgurore. A ky e do dhe bjonde më nëna thot. O, Jo, Katarina, s'ka që se kam dyshuar mendin, le të jetë sa të jetë. Pa ti janë, mm, okej, Në Romë s'kan kilometra. re, u lutem. Na ura vajgurore, e thash. S'kan kilometra ndaj se lavi, lëvizim me motopatina, prandaj. Jam vajzun më nëna. E do bjonde, e mora vesh. Jo, Andrea. Ha, O, në të fund, e mora vesh. Po pres të ta më kthej follow-un, thot, s'ka ndërmend, o, nene mos u merr me te se s'ka po si e ka emrin pra ta dim. Ada, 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 Ada. Po vetëm Ada që Po, më Denisa. shikoj këtu moj. Dale, thot Ada, se ajo Denisa se jam dhe unë këtu, thot. Prit moj Ada. Dhe dy follow në më prandaj mu. Në më pranon. Ada, po komento çik moj Ada këtu. Pranoj. Uuu, njera, o la bubut përshëndes nena. Nena mos u merr me këtë, thot se është martuar një dy tre herë ka dhe kalamaj, thot. Jo, jo, s'kam as fëmijë as jam single. Ti mund të thuat shumë gjëra ç'a the këto. Leri, As unaza as gjëra. Po leri unaza ti se ke bërë duart me zhgarrëvina, zhgarrëvina ashtu ti edhe po na thua neve. Po lena man. Jam single si kokë e mollës. Po duart pse i ke bërë ashtu ti? Jam bërë pjesë. Po ti ke bërë zhgarrëvina, zhgarrëvina, ç'janë ato? Po. Të pëlqen ashtu. Tatuazhe, tatuazhe. Po të pëlqen ashtu zhgarrëvina, zhgarrëvina ty. Pyeti ato gocat, pyeti gocat e tua, i pëlqejnë. Kush e merr këtë më ne thot me ato zhgarravinat që paska. Mm, Tregon mafia kush merr është. Ja, Është është valla. martuar, thotë Ylli O nëna. Nëna. Të kujtohet kohë Enver Hoxhës ty se ti e ke kapur atë kohë. Nëna. Ne si dinim se ça u thoshin atyre. Katiush. O nëna! Urdhëro fol. Të kujtohet koha e koha e Enver Hoxhës që bënit radhën për qumësh? E, na shi për çfarë? E, ashtu është radha. Për tatuazha na shi. E, për tatuazhe. Këtu, këtu te dyqani, them për të bërë tatuazhe njerëzit. Po ti qysh e do nuse me tatuazh pa tatuazh? Si të jetë, jetë. Po si pati ja bëj vetë unë. Ma se s'do ajo. Po si ja bëj. E. E, mafien e duan të gjitha, leri këto thot 202. O, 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 Toni. A më pret lumë? Mafia janë vajzën. Je bluzët të tërë. O Vlora, tatuazh. Me tatuazh, e vlla. Jo, ka me Encën këtu, me qenë thot Enca që unë e, e simpatizova këtë çuni, thot, do më bëj mua një tatuazh, po ikni më se më hengër Po hajde të komentoj këtu, moj. Erdhi aty ajo, edhe ti Po the ku hip s'ka goca këtu që po komentoj, vetëm djem janë. Ti, ti më bene zarar mua me Elcën, aty erdhi aty ajo ti the bjem luan, the bjem luan, bjem luan. Po erdhi me kështu moj të madh, ajo kishte të madh nivelin. Ah. Do me thënë Unë niveli. do na këto pa nivel. Ç'do me thënë niveli, ç'do me thënë niveli. Niveli, niveli, e kishte të madh. Edhe unë do bëj tatuazh thot Maria, ç'do me thënë. Po e kishte të madh, moj 30-a. Edhe Andi dhe ti. Është haram tatuazhi, më thot Toni mua. Veli. Do fejohesh ti, po besoj të na java tjetër do martohem. Sa e ke ti? Po unë e kam të vogël, 26-ta e kam. Velin. E? Ja shtype këtu te foto ai. Kush e di se sa kanë, do kesh luajtur edhe ti do kesh Jo, ndërruar. jo, më një kam, unë i thaj. Po 26 e kam. E, po këtu ka, na, çupa me, me mani, me mani. Mm. Jo, ashtu do ku do. Çupa me kem Pastaj sot. këto tjerat e kanë të vogël, të tëra këtu. Jona e ka tresh. Vajta i shkruajta tek live-i, thot Ada. U, e zeza, unë më merove ti mua. Mm. Qa ke 26, thot nëna. Niveli, o niveli, këtu ja. Njëse. Me Enci se del dot ai më Gjetë nuk janë TikTok, po i ik ti jo. Do goc me bizneset unë kam një, po ti s'je gjë. U të ëngër të mort ja ty, mo. Na, na, he, he. Çupat e mia ta bëjnë, ashtu ta bëjnë hakën ato. Ah, u pifsha dollinë, gjen. U të ëngër të mort ja ty. Male shkret në në duhen ku. bizneset e tua. Ke pulari, qa ke, qa biznesi ke, pulari në cakra? Do ndezim qirin tash ne më duket. Mos më shaj çupat, mos më mallko çupat. Jo, jo, bisha kam, vazhdo. Që të më marrësh mua, thot Elsa, duhet të rritësh nivelin. Kush thot? Elsa, që të më marrësh mua. Elsa. Ëhë. Po e ka të madh ajo. S'ka nevojë. E, e, që të më marrësh mua, thot duhet të më rrisësh nivelin. S'ke nivel, s'ke gjë në terezi, thot. Fabrik brekësh kam, thot. Katalea thot fabrik brekësh kam, thot. E, sa inatçi që qenë, ka shumë, në- nuk është inatçi, ajo thot nena se qysh është ai. Këtë e doni ta psikologjizon se kush është ky, edhe se kush është ky. Ky është një djalë që ka shumë namustër. Nuk ka nevra, po ka shumë namustër. Ha inat me veten e tij, a nuk ha me njerëz të tjerë të përqark. Unë ha inat me veten time, më i kafshoj veten. Unë të psikologjiz kështu ty asa O nëna, po ato gocat e tua ej, asnjëra s'ka mendje aty, e di pse? Se asnjëra në ato na dje deri sot nuk më pyeti ça shenje jam në horoskop. No, ku të përshëndes. Apo se kanë me horoskopin ato? E, asnjëra. Prisja unë të më pyesin, asnjëra nuk pyeti, ja, tani. U, dëgjom, dëgjom, dëgjom këtu, dëgjom. Është një me, u, me tre uzer. E, e thot uzer, uzer, uzer. E thot, o no, ku të përshëndes nena, mi mbrema, mirë se erdhe. Se po më ikin shumë shpejt. E, o nëna time thot, moj thot, ky djali thot është tradhtar. Moj nena thot, e kam e, e ka qenë i lidhur me mua, ta dish thot, unë e njoh shumë mirë këtë. Gënjen uzeri, po leve. Nuk di gjë. Nuk di gjë. Unë vetëm këto po dëgjoj, nuk e di se çfarë po më. Duket. E, duket që je akrep, thot se, se nga që ke tatuazhet. Duket që je akrep, thot se ke tatuazhet. Po, akrep jam. Si. O ylli bukur, e shikon, e shikon që pas ke shumë o, ange, o angel të përshëndesnë. Na na moj no Është problem i madh. Është problem i madh që qysh do e bëjmë? O Eri të përshëndesnë. E di. Ky më nëna është tradhtar, më ka tradhtuar mua me një tjetër, ka jam detyruar, kam ngelu vetëm. E, ja fusin kolla do me Oh, oh, do vi një Ali Baba këtu, ka është futur një Ali Baba një i huaj. Do të Do ta fusim. Kush e futë? Ti e futë? Mirëmbrëma, përshëndetje. Po vllai, kam të dhe ikë se jam për nuse unë këtu. E po mirë, përshëndetje nona, si kalove? Të përshëndes nëna mirë, ty si të kam unë. A je mirë? Mirë, faleminderit. Shoku im është ky mafia, shoku im. A, qysh është ky mafia? Atë të këtë që nena që më herë me porosi. Qysh është? Kjo, kjo është çun që nuk e, kjo është çun i mirë, për zotin mos e shikoni në TikTok, për realitet ky djalë është i tillë. Qysh i tillë? Po është shumë çun i mirë, për zotin. E, qa të mbete ka, lëri të mirat se ja, kam, ja e kuptoj vetëm, po të mbete, qa të mbete ka? Ka, si gjon të vete, kjo është çun, shumë çun i shka. Au. Ore, i- po tash njerëz pa të mbeta nuk ka, po na i të mbetë vogël thoma më. Po nuk ka i të meta, po të kishe të meta i tregon tu, ja, tu e njohin ata. Urdhë, ja shok të mi kush janë. Dëgjo ça të them unë, o bësi të përshëndes nëna. Dëgjo ça të them unë. Tash na shoku dalin dhe të vërtetat edhe gënjeshtrat ore po. Me qenë se e pas ka sho, e pas ke shok ti, ça ça të keqe ka ça të Po keqe. nuk ka si gjon të keqe, se po të kishe të keqe, unë ja them se nuk e kam as frikë, unë e kam shok, e kam respekt. Nuk ka gjë të keqe. Vlla im e njeh personalisht, është çun kampion. E marrë vesh moj nëna. Okej. Mirë, llafe të mira, një që një, dhe se duan 3-4 dëshim, dëshimtar me një. Po jo të fus tjetrin. Po tani, mos e- tani po dale ti ke qendra e Firenze se njohin gjithë, atje flasin gjithë mirë për këtë. Prit do të fus. Ore, ça thua? Po normal se i ka Na bërë. do të fus djalë tjetër, prit. Pyet Po, do vi tani. Po mafia, a të vish ti e mafia apo jo? Po prit a Dani, urdho. O Franko ça bën zemra ime. Mirë o Lali, si je? Nëna deshte të bënte ca pyetje. Ne, ne, a, Frankun e njoh, unë e njoh, o Frank, përshëndetje. Përshëndetje. Franku është çun i mirë, Franku ka Franko ka takuar në afër kam ndjenjur e tëra. Fol. O, o Franku ka ardhur për një nuse që tu bëf nëna. Kush? Mafia, mafia. Ore, o Endri, o vaj, mu Obama, ka ardhur për nuse? E, Do nuse në aty apo qa? e, e, e meriton që një nuse t'ja gjejmë ne këtu apo Se jo? meriton ai djali më i mirë në Vlorë, më je mirë ti. Marrë vesh moj Që është nëna. ai? Ça të mbete ka, ça të mbete ka? Po s'ka mbete ky më. Po dale, dale. E mbarove ti, e more, e morën fjalën A nga më nënë dhe ne e njohin, nuk Po është nga Francin është, o Franc, qysh thua, ça, Ue, o them është djali më i mirë në Vlorë, moj. në Vlorë e di unë po rri në Itali. ai. Ore, Po, në ka Itali- po bre Unë e kam njohin. takuar e kam shok. Nuk e shan ti, Ë? nuk e shan. Kë do shaj, moj? Në gjithë vogël, nuk ka fare Po që shafa atë zërë si kur kam sharë veten unë. E marrë vesh Nga moj Vlora, nëna. që s'ka, është nga Vlora, nuk e shan vlonjati, vlonjati. Po ja ky tjetri s'është nga Vlora. Peqini, Nuk o e nënë. shan vlonjati, vlonjatin e Po mbrojt. ja moj Dani, s'është nga Vlora fare. Unë nga Vlora, unë jam nga Peqini. Kam edhe një vlonjat tjetër këtu ta pyes se këtë kapon e di edhe ky s'do m- O kapo, më thoj nenës qysh është, qysh të duket ky ty, se kërkon nuse na unë, ai qysh thua. Po ti bëja një nuse alua. E kam e kam vlonjat të çuni, po është çuni mirë vlonjat. Ha. Paguhet ky çuni, nuk e di. Ja kam shpërndar videon unë, si nuk s'ja të kam njoh, shpërndar. mafje, po Ja ky demos, më bisi nuk kapte. paguhet. E, qysh E thua, marrë vesh qysh moj thua? nëna. Kush e nëna se tash i erdha, për mafjen e kemi muhabet. Qa ti jap. Nga Vlora. Qa ti japësh? O Franko ore zemra ime, ça bën? Po vlla, mirë o të keqen si je ti. I is për zonë, ja po gjejmë ai nuse këtu vlla, po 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 vështirë. ti e meriton nuse në vlla, po duhet të ta bëj kjo vërtet se ti je djalë super çun, e kam serioz. Kanë shumë kilometra o Franko, kanë kilometra shumë vlla. Mos e zeme me goja të tash. Pas ka çkalluar sonte kjo. Kanë shumë o vlla. Po tre më pa mos o, Kanë bërë rrugë të gjata me kamion. Si puna agent kamionisti. kam kam Gogun këtu, Gogu më thot është Gogu shiko Endri Viserf, ai është shoku i- intrigant, është më thot Obama, mua, është Mos ma e intrigant, shiko çfarë po bën, thot, shiko çfarë po flet, është intrigant thot. Jo, këta të mi të njoh kanë mirë. këtu janë. Ndërsa ky vlonjati që donja unë, tha se më më mbronte ky vlonjati, po më gjej mua një nuse ti tha leri ata e kam Terezia, tha. Ai ka hallin e tij. Jo, më jo, se se kanë Terezi, jo, se do nuse. Ore Dan, po do t'i thuash ndonjë gjë ore tani. Po ja pra, ke fol ti me këtë. Apo Mire është ai, po nuk do nuse ai më nene, nuk do nuse bën shaka me ty ato. O noku. Jo, me si shaka, ma jo nëna do rritë unë. Nga është ky o nene, nga Vlora, o noku, nga Vlora, nga Vlora. Na moj, po bëja një nuse vërtet se meritojnë në Vlora nuse. Jo, po e di unë, po e di unë që e do ai, e do, po këta thonë nuk do, thot bën shaka, po ne nuk e Jo di. qa shaka e bëj, nuk bëj shaka, dua nuse. Po e di ti kishe do Po nuse jam në në ai po nuse, jo. mo ti shikoj, do ta marr apo ta kthej E mbrapa? donte i çova çupën atij, unë i tha i më hidhi Luan, tha pse s'më hodhi Luan. Po erdhi me një të madh nusja. ore. Eri, kishte do, kish ju kishte Sekond, am gjë një sekond, a të një sekond, am gjë një sekond muve këtu, se unë jam si punë budallaj, po përpara du, përpara du të japësh një llokum që të vesh këtë çuni. E more vesh të Dani, që e pranon që është budalla, edhe i di gjërat. Po du të gjysh një llokum përpara që të vesh këtë djalë. Po do, dëgjoj, në dëgjoj. Mm, tjetër. Do shko ka goca kështu. Se qa e di ti, gili bili bili bili? Po Luani të, e, po Luani të gjuta, e, pa Prapin e rrugët, vin Ta krushi. haj ky, ta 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 hedhi ajo këtia, ta haj ky Luan. E, ty, Jo me, mos e unë, më jo. E ngalloj, e ngalloj. e ngalloj. Ka që të euro llokum, o shata. Ky na Ka që çupa, të ky euro na çupa. llokum, e gjatë vogla. Po kush është ky? Po kush është ky? Do na çupa ky, e, Luan. po kështu, po kështu lidhet aja me Luanin. Po jo, e jo, të lutem shumë. Tani çfarë do bëj kjo mafia, do ta bëj nusën apo jo? Mos e di unë po pres se më kam dy ditë. Po bojnë më E di nëna. vllai, të kam parë dy ditë, e kam parë, e këtu mua. Dy ditë vdisha va. Jo, do ti do po Adës asnjëherë nuk i Adës as i përgjigj nga ky ka ngelu qepi kësaj, na, na, po donte nuse ky do të më shkruante edhe mua thot Ada. Çfarë thua? Po E. pse mafia nuk i shkon, i shkon mafia po i shkojnë gocës, se se Jo, po shkruajnë gocat edhe i kthejnë përgjigje. Po nuk më vin vetëm uzëra moj nëna. E po, Është Ada, nuk është më Uzra, Uzra është Ada. Është Adela prape. Është çuni mirë kjo nena, edhe unë e dua thot. Ja. Po e po, Ah, ua. Po është djali i mirë, më kështu që mendohet ja gjesh dhe nusën më të mirë se vetja. Po e gjeta. Ja gjeta. Ja gjeta dhe me me biznes ja gjeta të vogël ja gjeta të bukur ja gjeta. Të çup çup të shkëlqyer ja gjeta. Edhe ai vajti tha, hit Luan ti këtu te mua, hit Luan tha me me qase e biznesmen. Po mirë e ka e do ku veni moj, do ku veni. Mirë e ka e do ku veni e përpara. Po Nuk është nuk është zgjidhje ajo, ajo nuk është zgjidhje. Po pse, ku të vetë kapë shpesh, nuk të herësh ka remin e ty apo? Atë do ta bëni ju çunat, ju ta bëjnë çupat. Po mirë, dhe ta çup milionera që gjumë. E, dëgjoj më këtu. Ai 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 bëj bëj bie floku, çka si është rralluar është kokës atje? Çka si është Po, rralluar? e, shiko se ka flokën stërë zi, që e Po të ku ka flokë ai është rralluar floku është bërë, shiko shiko si është rralluar është kokës. Ma vetë me atë lloj stili, po i ka flokët filtis. Po e shikoj, unë e shikoj, po s- po qe se nuk rregullon flokët ai vështirë ka Mua që kjo bën. U broj nënë. Ne po na bin flokët, shikoj, ne po na plakin. Jo, jo, mashallah e ke flokët. Po shiko si ka flokët të rralluar i ka flokët ai. Po i ka vetë, ma i ka stilin vetës të mo. Po qa stili e po i bie leshte kokës e lumadha u plakti. E stili na. Se man mendjen ai shkreti, jo nusja, no, jo nusja. Është drita moj nëna, është drita. Vetë me stres, vetë me stres, Nuk është çuni mirë, nuk është çuni mirë. Po çfarë ditë dritë kam edhe unë, po mua pse s'më nxjerr kokë të rralla, po jo re, për bukuri më nxjerr flokun. Vetë me stres, moj, se s'ka gjetë nuse, dhe ja gjesh ti. Atë po them dhe unë. O Dream, thank you Dream. O Dream, thank you. E O shikoj nëna, çfarë. do ta mbyllim për sot, të dëgjojmë nesër. E mbylli për sot me po me mend në kokë, mos më kërko çupave të Haxhilikit ti. Nuk gjëm një sekond, nuk bëj më gabime Luana i gjëra, po patëm një TikTok univers ose mos ta hedhim fare. Nuk ke për të gjetur nuset. Jo, jo, se bisha ka nuk dua as edhe një gjë, më, as edhe një lule se dua. As edhe një cent, boll gjëm Mos u mundo të çupat e mia se në shikon, është një sekond çfarë thotë, është hera e fundit, nuk i Po, them një me Allah, thot se Ada. Nuk i them me thot, jam vlonjate, është hera e fundit, po i them thot. Jo, jo, të ka dalë në borxh Ada ty. Më më thuaj s'më gjete nuse mua ti. Më kush është kjo Ada, më, se më të shmënde. Të ka, jo, 100 herë të ka shkruar aty. Është Leonora e po Ada një. U, pasa kërkesë, o mafia, pasa shumë kërkesë ti. Po ka po të përshëndes. More vesh ti? Të bëna shuti, je interesiti po jore. Po si pasa kërkesë, oj nona, që kërko këtë nuse? Ku ka kërkesa ai, po shikon ti çfarë bën ai, bën sikur s'dëgjon, sikur si shikon bën ai. Ka Po, s'po më shkruan njeri, Unë të kërkoj prapë, vi prapë, të kërkoj prapë. Merr vesh çfarë bën ai, është marifetçi ai. Qa thuti? E, Ja, mafia, po ti po ka rolin e mafia. Po që e ti rrugë, rrugën e shiko, shiko këta O, tjerë. nëna! Bëma bëma mua thot ky tjetri Adem. Ja, Pa, te ma. pëlqeu Ada, te pëlqeu. Pëlqeu ty O ajo? nëna, dëgjom çik. Po e mbyllim për sot do të dëgjohemi nesër. Po më ka shkruar goc do t'i kthej përgjigjen, në rregull? Mu më gënje se më tha kështu që 100 Për herë. zotin e madh, kush do më shkruaj do t'i kthej përgjigjen? Rrapim e të dy. Më tha pse nuk po ma shu, tha pse nuk po më shkruan, tha unë po i lutem si perëndia, tha herë e fundit kjo tha që po i Maj kush po më shkruan? Më Ada që shkruajnë ka dy user, o, zemra në nëna. të qartë. Po shiko me më shkruajnë adresa falso më Ada nuk ka falso adresë, po ta them unë, Ada e ka adresë të Po përsosur. të shkruaj. Shka shkruaj të më thashë. Ky ka lek, thotë kjo. Lime Eleni, pas ka lek, po pse kërkoj kur ka? Po rini rahat. E ku ka leke, maj, ku ka leke, më nuk shiko ti. E po Ada ka adresën e saja, e saktë, është ka dy zemra, dy janë për qarë, ka një 04. Po, no, Është hera fundit që i kam thënë për të shkruar. Bravo. Lere mos e pyet tani, lere se kam gjeti belaj. Tha se mos gjen ai çun cak, gjen vërtet në nuse, po ky janë ka kështu, po drejt po drejt. Ka, ka është me Ah, ore vlla.